Përshëndetje, ju bëjmë me dije situatën e epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri në 24 orët e fundit. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 306 qytetarë, nga të cilët 17 prej tyre kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Ndër të gjithë personat të testuar, 48 janë personel shëndetësor. Të gjithë, fatmirësisht, kanë rezultuar negativ. Rastet e reja janë kryesisht në Tiranë dhe në Durrës. 8 raste kemi në Tiranë, 8 në Durrës dhe 1 në Kruj. Hetimi epidemiologjik ka treguar se shumica e rasteve janë kontakte të rasteve pozitive dhe vetëm disa janë raste të reja. Hetimi epidemiologjik është duke kryer momentalisht për ta. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 9 qytetarë. Rastet e reja të rritura për të tretën ditë radhazi tregojnë qartë se kujdesi qytetarëve duhet të vazhdojë për të respektuar masat e vendosura në mënyrë që të minimizojmë sa më shumë përhapjen e virusit te kontaktet familjare apo më gjerë. Në të gjithë vendin, deri më sot, janë konfirmuar 933 qytetarë me COVID-19, ku 77% e tyre aktualisht janë të shëruar. Në të gjithë vendin, janë 188 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Durrës, në Kruj, në Kamës dhe në Berat. Situata në spitale paraqitet e qëndrueshme. Kemi 19 pacientë të shtruar dhe vetëm 4 prej tyre janë në terapi intensive. Nga fillimi i epidemisë deri tani, në vendin tonë janë kryer mbi 12.000 testime, duke përfshirë testimet molekulare dhe ato serologjike. Rastet e sotme pozitive janë treguar se funksionimi i strategjisë të rihapjes dhe lehtësimit të masave varet vetëm nga ju. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën apel qytetarëve të tregohen të përgjegjshëm, duke respektuar distancimin fizik, duke ruajtur higjienën personale, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye. Ju lutem bizneset të zbatojnë protokollet strikte. Në qoftë se ju mendoni se keni shenja të COVID-19, ju lutem telefononi numrit të urgjencës 127. Në qoftë se doni këshilla për këtë sëmundje ose për ndonjë sëmundje tjetër kronike apo këshillim psikologjik, ju lutem telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.